Një problem në komunikimin online mes dy kompanive të ndryshme, CrowdStrike dhe Microsoft, pezulloi aktivitetin ekonomik e shoqëror në shumë vende të botës nga Britania e SBA e deri në Australi. Bizneset të tilla si bankat, aeroportet, kompanitë e telekomunikacionit, transmetuesit televiziv dhe radiofonik ndërprejnë shërbimet për shkak të problemeve me sistemet. Raportohet se më shumë se 3300 fluturime janë anulluar, ndërsa pati dhe shumë shtyrje të orarit të fluturimeve. Aeroporti i Berlinit anulloi të gjitha fluturimet për shkak të këtij problemi, ndërsa kompania aerore gjermane Lufthansa u përband me probleme me rezervimet. Qindra pasagjerë mbeten gjithashtu të bllokuar në aeroportin e Madridit, më i madhi në vend. Sistemet e kontrollit të bagazheve nuk funksionuan. Komiteti Organizativ i Lojrave Olimpike të Parisit tha se operacionet e tij të IT-s janë prekur. Problemi vjen një javë para fillimit të lojrave në kryeqytetin francez më 26 korrik. Rrëth të gjata pasagjerësh u krijuan edhe në aeroportin Orly të Parisit. Përveç transportit, u ndikuan edhe sistemet shëndetësore në shumë vende europiane, ndërsa autoritetet kanë bërë thirrje që të ndalen operacionet që nuk janë shumë të domosdoshme në spitale. Problemi janë shfaqur edhe në sistemet hekurudhore në shumë shtete europiane. Deri tani besohet se problemi ka nisur nga një aplikacion internet i zhvilluar nga kompania e sigurisë kibernetike CrowdStrike. Firma e sigurisë kibernetike CrowdStrike tha se problemi ndodhi pas një përditësimi të gabuar në kompjuterat që përdorin sistemin Microsoft Windows, ndërsa për rikthimin në normalitet nevojiten të paktën 3 ditë kohë. Microsoft sqaroi se ky nuk është një incident sigurie apo sulm kibernetik, por një problem që shkaktoi një përditësim në sistem.